Leximi i shkrimit të shenjtë. Ungjilli sipas Lukait, kreu 15. Edhe gjithë ta grambledhësit e mëkatarët i afroheshin që ta dëgjonin. Edhe farisejnët e shkruesit murmurisnin duke thënë se ky pret mëkatar dhe hap bashkë me ta. Edhe aju u tha atyre këtë paravoli duke thënë: cili njeri për jush në pas të 100 dhen dhe të humbë një prej tyre, nuk lë të 99-at në shkretëtir dhe nuk shkon të kërkoj atë që ka humbur derisa ta gjej? Edhe si ta gjej e merë mbi supet e ti duke u gëzuar. Edhe kur vjen në shtëpi, thëret miqt dhe fqinjët e u thot atyre: gëzohuni bashkë me mua se gjeta delen time që pati humbur. Po ju them juve se kështu do t'jetë më tepër gëzim në qiell për një mëkatar që pendohet, se për 99 të drejt të cilët s'ka nevoj për pendim. Apo cila grua që ka 10 drahmi në i humb të 1 drahmi nuk ndes kandilin dhe nuk fshin shtëpin dhe nuk kërkon me kujdes derisa ta gjej? Edhe si ta gjej, thret mikeshat e fqinjit duke thënë: gëzohuni bashkë me mua se gjeta drahmin që humba. Kështu po ju them juve, bëhet gëzim për para engjëve të Perëndis për një mëkatar që pendohet. Përsëri tha: një njeri kishte dy bijë, edhe mi vogli nga ata i tha atit: atë, jep më pjesën e pasuris që më takon të marë. Edhe ai u andau pasurin. Edhe pas pak ditësh, mi vogli mblodhi gjithë të shpati e ikun edhe të huaj në një vend të largët, edhe atje shpërndau pasurin e ti duke shkuar jetë plankprishësi. Edhe si i prishja i të gjitha, u bë një zi e madhe në atë vend dhe i zuri të mos kishte më. Atëherë, shkoje unë gjitë pas një qytetarit atë i vendi dhe ky e dërgoj në arat e ti të kuloste dera. Edhe dëshiron të mbushte barkun e ti me lendet që hanin derat, po askush nuk i epte. Edhe si erdi në vete tha: sa puntorve të ti metu të pron buk, e unë po humbas nga uria, do të ngrihem e do të shkoj te kimat dhe do t'i them: o atë, më katova në qiell dhe përpara teje, edhe nuk jam më i denjë të quaj mbir yt, më bëj si një nga puntorët e tu. Edhe unë ngrit e erdi te kiati. Edhe kur ai ishte ende larg, iati e pa dhe i erdi keq, edhe u sul dhe përqafoi atë dhe e puthi. Edhe i biri i tha: o atë, më katova në qiell dhe përpara teje, dhe nuk jam i denjë të quajmë biri yt. Po jati u tha shërbëtorve të ti: nxirni jashtë stolin e parë dhe vishjani, dhe i vini unazë në dorë dhe këpucë në këmbët, edhe silni vitshin e ushqyer dhe thereni, edhe le të hame të gëzohemi, sepse ky biri im që i vdekur e u ngjall përsëri, dhe që i humbur e u gjet, edhe zun të gëzoheshin. Edhe djali mi madh ishte në arë, dhe kur erdhi e u afrua në shtëpi, dëgjoi këngë valle. Edhe thiri një nga shërbëtorët dhe pyeste: që janë këto? Edhe aju tha se ka ardhurit vla, dhe u tatë theri vicin e ushqyer sepse e priti të shëndosh.
edhe ai u zemrua dhe nuk donte të hynte brenda. I ati pra doli e i lutej, edhe ai u përgjigje i tha të atit, ja tek po të shërbej kaq vjet dhe kur nuk dola nga urdhri yt, dhe kur nuk më ke dhën një kec që të gëzojmë bashkë me miqtë e mi. Po kur erdhi ky yt birë që hengri pasurin bashkë me të përdalat, i there viçin e ushqyer. Edhe ai i tha, o djalë, ti je për herë bashkë me mua, dhe gjithë të mijat janë të tuat, edhe duhej të gëzoheshim e të ngazëlloheshim, sepse ky yt vlla që i vdekur e u ngjall përsëri, dhe që i humbur e u gjet. Rubrikën Leximi i shkrimit të shenjtë ndoqët. Ungjilli sipas Lukait, kreu 15.